Na mësuat të urejmë, na mësuat të i shojmë të tjere si armiq, ndërtuat pushtetin mbi përçarjen, përbartin, sharjet, luftën e verbër. E kura morti i Fatosnanos, pa pritur, u zbuluan fjalët e embla, respekti, admirimi, dashuria, çfarë ironie. Vitet të tëra gjoja luftë të përgjashme politike, e në fund derse pas keni qenë miq, madje vëllezër në interes. Sa lehtë shitet hadheu në këtë vend, sa lehtë tradhtohet, sa lehtë zhnërohen tradhtarët në patriot sa po bie këmbana e fundit. E vodhët këtë popull, e mashtruat, e raskapitët, e përçat deri në vllavrasje. E odhët në rrugët e botës, dhe kur vjen morti, zbukuroheni me kravat të zezë, fjali solemne dhe trishtim të stimuluar. Në pushtet, ulërini e shqyeni, por përpara arkivolit, bëni kalorës të paqes. Me zë, kumbus, flisni për punën dhe nderin, ju që nuk latë nder pa cënuar, nuk latë fjalë të ndyrë pa përdorur, nuk latë plagë pa hapur, e gjithë kjo nuk ishte omash për të ndirin, ishte provë e gjallë se politika jonë është teatrale, cinike dhe paturp. Na tërguat, jo çfarë ishte Fatosnano, po çfarë jeni ju, një trup i vetëm i lidhur nga interesi jo nga kombi. Na treguat se mortet tuaja i kini menduar që sot, me të njëjtin propagandë, të njëjta fjalime, gati të njëjtit aktorë të mendueshëm. Ra ky mort dhe ju njohëm, e pam se si gënjeshtrën keni zhduruar sistem. Sa e rend na keni marrë në qafë, ky mort s'ishte thjesht lamtunir e Fatosnanos. Ishte pasqyrë, dhe në atë pasqyrë ju dol ta shushiqini, të pabes nga të vërtetës dhe nga këtij vendi. Faleminderit besnik Alku për këtë status.